Ben Blushi nuk është më i vetëm në kërkesën e tij për zhvillimin e një gare për kryetarin e Partisë Socialiste. Deputetja e Shkodrës Mimoza Afizi ka përkrahur hapur Blushin duke marrë parasysh edhe kostot që mund t'i vinë nga ky qëndrim për karrierën e saj politike. Po s'folëm gjithë bashkërisht, gjërat nuk ndryshojnë. Unë fatin tim personal nuk e kam lidhur me absolutisht me jetën politike, por i besoj kauzës sime dhe lirisë sime për t'i thënë gjërat ashtu siç duhet. Deputeti Afizi thot se mungesa e zgjedhjeve është shqetësim edhe për socialistët e Shkodrës. Që prej vitit 2007 nuk ka pas zgjedhje për kryetar partije të rrethit qytetit. Drejtimi i partisë në Shkodër është bërë në mënyrë të komanduar, është bërë sipas orekseve të deputetëve të ndryshëm. Unë nuk kam influencuar, sepse nuk nga pyetur njëri asnjëherë. Ben Blushi tha se ka edhe deputet të tjerë që duan respektimin e statutit dhe i fton që të kenë kurajo të dalin publikisht, duke thënë se shpreson që Rama të mos i penalizoj. Jam shumë mirënjohës, jo vetëm Mosës, po të gjithë atyre që të kenë kurajon dhe do gjenë arsyet e duhura për të mbështetur. Do ishte fatale sigur ata që mbështesin mua në këtë projekt të penalizohen, çka është vërtet që ka ndodhur. Pyetja është me kë i ka zëvendësuar? I ka zëvendësuar me bandit, me njerëz që vinë parlament me pistolet. Blushi thotë se nëse do të lejohet, ai do t'i drejtohet Kongresit të 19 marsit me disa zgjidhje për ta shpëtuar partinë dhe qeverisjen nga Rama dhe nga deputetët që po grabisin prona. Ndryshojmë mënyrën se si funksionon Partia Socialiste. Çka Edi Rama po dështon ta bëj? Duhet t'i jap një fytyrë Partisë Socialiste që e ka humbur. Duhet ta kthej Partinë Socialiste majtas. Sigurisht gjithë ata që e pengojnë Edi Rama i pari, këtë kanë frikë. Nëse Partia Socialiste voton për një projekt tjetër, sigurisht që mundësia e gjithë këtyre që po koncesionon ekonominë kombëtare, ka deputet PS-s që janë duke grabitur për shkak statusi që i jep një fatyrë Edi Rama, grabisin territore, zona, toka. Ta njerëz nuk do e kenë më këtë mundësi. Kanë emër këta deputetë? Do t'i them kongres, ju premtoj, ju do t'i them gjitha.